Ndodhemi te liceu artistik, këtu ka 900 votimi, 6500 votues. Procesi ka nisur në orën 7, derim tani gjithçka po ecën normalisht. Pa asnjë vështirësi në gjetjen e emrit? Jo, ma ja. Do ta gjejmë pa tjetër. Nuk, ne jemi, kemi 25 vjet, 50 vjet po. Ju duk procesi votimi? Shumë mirë, shumë mirë. Rregull, shumë mirë. Isha dha shkon marr gjithçka kështu si kanë nisur. Zotri, ju hollët votën? Po. Pa tjetër votën. Ne ka nevojë Shqipëria të shkojë në Evropë. Një mrekullisë si vjet, unë nuk kam kaq vjet në Tiranë, po një votim, një mrekullueshëm që nuk e shpreh dot me fjalë. Më mirë se si vjet s'ka gjë asnjëherë.